Prishtina ka vazhduar serinë e fitoreve dhe është përforcuar edhe më shumë në kryet e Raiffeisen Superligës. Skuadra e Ramiz Krasnicit sot ka arritur fitoren e 4 travazit duke e mposhtur në mënyrë solide Besën, skuadër të cilën dikur e kishte rivalet e fort në luftë për titull të kampionit. Prishtina ishte ekip më i mirë gjatë tërë kohës dhe kaloi në epërsi në minutën e 15 ku shënoi mes fushorit Taulan Dayaku. Loja më e mirë e skuadrës nga kryeqyteti vazhdoi edhe më tutje dhe në pjesën e dytë Prishtina dominoi plotësisht duke kërkuar golin e sigurisë. 5 minuta brenda pjesës së dytë pas rivënjes nga këndi, mbrojtësi Ilir Berisha gjuajti me kokë por goditi transversalën. Në minutën e 64 Faton Zeinullahu deportoi bukur dhe gjuajti, por tentimi i tij u ndal ka shtylla dhe nga topi i kthyer nuk përfitoi Azem Muhameti i cili nuk arriti të shënonte për kundër faktit se kishte rast ideal. Vetëm 3 minuta më pas, Ardian Kozhani pati mundësi shumë të mirë për të shënuar, por ndonëse ishte përballë portierit mysafir Valmir Bityçi, ai nga afërsia gjuajti drejt në të dhe lëshoi rast të 100%. Pastaj loja u qetësua paksa deri në minutën e 78, kur rezervisti Mentor Mazrekaj në kontaktin e tij të parë me top asistoi për Ardian Kozhanin, i cili kësaj radhe shënoi dhe i dha Prishtinës avantazhin 2-0, rezultat me të cilin edhe u mbyll takimi. Edhe Drenica, edhe Hysi para ballafaqimit të sotëm kishin pësuar nga dy humbje radhazi dhe kërkonin fitore me çdo kusht në ndeshjen që zhvilloi në Skënderaj. Drenica duke më e vendosur drejt këtij qëllimi, vetëm në minutën e dytë kaloi në epërsi ku shënoi Samir Ramizi. Pas pasimit e golit të hershëm, Hysi u detyrua të luante me tempo më të lartë dhe presioni ndaj portës së Drenicës ishte më i madh. Pas mos konkretizimit të disa aksioneve për Hysin në minutën e 31, në këtë situatë, gjyqtari Idris Kelmendi akordoi penalti për skuadrën mysafire, e cila u kundërshtua ashpër nga futbollistët e Drenicës. Sidoqoftë të jetë, penaltia u ekzekutua dhe kapiteni i Hysit Mentor Zhdrella shënoi dhe e barazoi rezultatin e 1-1 për të shkuar skuadrat në pushim me këtë rezultat. Fillimi i pjesës së dytë u vonua për rreth 10 minuta nga sa për kundër faktit që futbollistët kishin dalë në teren, një gjë të tillë nuk e kishin bërë gjyqtarët. Idris Kelmendi, Gramos Shala e Nazmiraci, të cilët kërkonin siguri më të madhe dhe vendosen që të delin për ta vazhduar takimin vetëm pasi që morën garanci nga policia e Kosovës. Dhe pas 10 minuta shpritjeje, filloi edhe pjesa e dytë, në të cilën Drenica nisi të luante shumë më mirë. Në këtë situatë, Muhamed Ragusha gjuajti mjaft mirë, por nuk ishte fat të shënonte, ndërsa topin e kthyer, Samir Ramizi nuk arriti ta dërgonte në port dhe rezultati mbeti i barabartë. Dhe kur u mendua se takimi do të përmbyllej me këtë rezultat, Osmani i Hysit shënoi në minutën e 90 dhe e kaloi skuadrën mysafire në epërsi 2-1 për ta krijuar bindjen se Hysi do të shënoi fitore. Mirë po vetëm një minutë më vonë, Kabashi i Drenicës e barazoi rezultatin e 2-2, ndonëse futbollistët e Hysit e kontestuan mjaft gjatë këtë gol. Mirë po vendimi i gjyqtarit mbeti i pandryshuar dhe takimi përfundoi me rezultat të barabartë, duke bërë që të dyja skuadrat të fitonin nga një pikë, që duket se më shumë i hynë në punë Drenicës. Pas ndeshjes në stadiumin Bajram Aliu në Skënderaj ndjau edhe ky incident. Trepsa 89 kishte pësuar humbjen e derbin lokal me Trepsën në fundjavë dhe në ballafaqësimin e sotëm me Kekun kishte nevojë të madhe për pikë në mënyrë që të stabilizojë në tabelë. Mirë po në pjesën e parë gjërat shkuan shumë keq për skuadrën vendase, nga se Keku që në minutën e 10 kaloi në avantazh me golin e Florin Berbatovcit. Loja më e mirë e Kekut vazhdoi edhe me tutje dhe në minutën e 34 Florin Berbatovci shënoi golin e tij të dytë në ndeshje dhe e dyfishoi avantazhin e Kekut.
Mirë po vetëm një minut para përfundimit të pjesës së parë, Trepsa 89 nisi të shpresonte për ta rikthyer rezultatin në pjesën e dytë, pasi portieri i skuadrës mysafire Abdyli shënoi autogol, duke bërë që pjesa e parë të përfundonte me një gol avantazh për Kekun dhe duke paralajmëruar 45 minuta mjaft interesant në pjesën e dytë. Në pjesë lojën e dytë, Trepsa 89 luajti më mirë se nga fillimi dhe në minutën e 57 Armen Zaberxha me këtë gol të bukur e barazoi rezultatin në 2-2. I njëjti futbollist edhe e kompletoi rikthimin fantastik të Trepsës 89 kur një minutë para përfundimit të ndeshës e shënoi golin e fitores së kësaj skuadre dhe e vendosi rezultatin përfundimtar. Trepsa 89 3, Keku 2. Takimi ndërmjet flamurtarit dhe Ferizat nisi me 20 minuta vones për shkak të vonesës së skuadrës mysafire. Dhe duket se pritja ndikoi kesh në aspektin psikologjik tek futbollistët e skuadrës së flamurtarit, të cilët pësuan gol që në minutën e 4 të takimit kur për Ferizat shënoi Egzon Shabani. Edhe pse shënoi herët, Feriza e vazhdoi të luante më mirë dhe në vartim të pjesës së parë krijoi disa raste të mira shënimi, por nuk i konkretizoi ato. Ndërsa në minutën e 42, flamurtari e barazoi rezultatin në 1-1 me këtë gol të kapitenit Milajm Humolli. Edhe pas pasimit të këtij goli, Ferizaj vazhdon të luante më mirë dhe në minutat shtesë të pjesës së parë, kjo skuadër pati rast ideal për të kaluar në avantazh, por Fitim Sadriu e Sheref Topalli dështuan ka pozita ideale, pasi tentimet të tyre mjaft mirë i priti portieri i flamurtarit Mohamed Osmani. Në pjesën e dytë, loja ishte më e balancuar, por rastet për shënim nuk ishin as të shumta si në pjesën e parë dhe golat e tjerë nuk pati, kështu që të dyja skuadrat morën nga një pikë nga ky takim. Liria ka bërë rikthim sensacional në ballafaqësim me Vllaznimin për të fituar 3 pikët që e kanë përforcuar në pjesën e hapur të tabelës. Skuadra nga Prizreni e kishte lojën në kontroll por u befasua në minutën e 28 kur Arjan Krasniqi me këtë gol e kaloi Vllaznimin në hapësinë me 0. Vetëm 5 minuta më pas Vllaznimi pati rast ideal për ta dyfishuar avantazhin, pasi për këtë skuadër u akordua penalti, por edhe kësaj radhe Dardan Rogova nuk arriti të shënonte, nga së gjuajtjen e tij e priti portieri vendas Asman Memaj. Pjesa e parë u mbyll me avantazh minimal të skuadrës së Vllaznimit, kurse 3 minuta brenda pjesës së dytë, Rilind Juniku me këtë gol të bukur e kaloi Vllaznimin në hapësi 2-0, dhe u mendua se skuadra xhakovare do të arrijë fitoren e parë se mysafire këtë edicion. Mirë po në minutën e 54, futbolisti xhakovar i Liris, Luis Buçaj, shënoi dhe ngushtoi avantazhin e Vllaznimit në 2-1. Që nga ky moment, Liria mori tërsisht kontrollin e lojës dhe në minutën e 63 arriti ta barazonte rezultatin. Pas kësaj gjuajtje të lirë, futbollistët Prizrenas kombinuan shumë bukur dhe Agron Skeraj e finalizoi aksionin me gol për 2-2. Barazimi i shpejt u dha motiv shtesë futbollistëve të Liris, të cilët në vartim të takimit nesër ta kërkonin golin e fitores, dhe në minutën e 80 Agron Skeraj realizoi golin e tij të dytë në ndeshje e të tretin për Lirin dhe i solli skuadrës së tij fitoren në takim që dukej i humbur.